Mirëmëngjes, dashur shikues, jemi tek këndi i debatit, ku edhe sot do mundohemi që diskutojmë një temë shumë interesante. Të ajntën me dohet 14 shkurt, apo të mërkurën ka qenë? Të mërkurën ka qenë 14 shkurte, nëse nuk ngatrohem. Për mes emisionit e kemi ftu një qift shumë simpatik për me qenë pjesë e emisionit ton, e cilët kam pranu dhe i falenderojmë shumë, e bashk me ta do të flasim për dashurinë. Dashuria në të kaluarën apo në të tashmën, kur ka qenë më sinqert, më e vërtet, më interesante, kur ka pas më shumë sfida dhe shumë çka tjetër, kështu që do të jemi bashk deri në ora 10. E un po ju bashkohem të ftuarve dhe sigurisht që po e nisim edhe rrjedhën e emisionit. E thash edhe më herët që do diskutojmë për dashurinë në të kaluarën dhe dashurinë në të tashmën. Sfidat, sinqeriteti, vështërsitë dhe shumë çka tjetër do i diskutojmë për gjatë një ore gjysmë, bashkë me të ftuarit, e që un kam derën t'i falenderoj edhe t'i prezantoj, po ashtu është Arbnesha Sojeva bashkë me neve. Mirëmëngjesi, faleminderit shumë që je bashkë me neve. Si dhe Fadel Sojeva. Mirëmëngjesi, faleminderit shumë. Mirëmëngjes. Shumë kënaqësi. Në ndërsa në anën ti me të majtë, i kam vlerën pjesë ditës së re, si dhe shëndritën po ashtu pjesë ditës së re. Do diskutojmë për diçka shumë interesante që shumë shpesh po më duket e diskutojmë. A ka qenë dashuria më e sinqert në kalumën, a ka qenë më e mirë ndoshta të kalumën, trit, mbas edhe nuk pajtohen pak a shumë me mënyrën se si kanë rrjedhë gjanat në kalumën, kështu që kena shumë çka me bisedu. Po e nisim me pyetje trufe, na duhen përgjigje të shkurtra në këtë pjesë. Dashuria ka qenë më e sinqert në të kaluarën apo tash, zonja Arbnesha? Dashuria është e sinqert deri sa jemi qeft që 40 vjet dashuria është e sinqert në çdo moment. Por neve po flas personalisht, dashurinë e sinqert e kemi çdo moment. Po. Do thotë s'ka rëndësi a në të kaluarën, a në të tashmën, kur është e sinqert? Kur është e sinqert, është e sinqert. Asnjëherë nuk pajtona me ato që mundet me pas ndryshime gjatë viteve në dashuri, deri sa je qift me një person. Edhe ki kriju familje, për mu vitet nuk kanë ndryshim. Si fillimi, si tash, është e shejt njëjtë, është dashuri, është dashuri. Personi i afërt i jetës është qaj edhe absolutisht, për mu nuk ndryshan në asnjë moment. Zotri Vadel, kur ka qenë dashuria më e sinqert? Të kalumën apo tashtë? Së parë ju përshëndes. Faleminderit shumë. Jeni staf i mrekullueshëm, e bëni një punë shumë të mirë, për mendimin tem. Dashuria, që tha edhe shoqja Arbnesha, e sinqert, duhet me qenë gjithë një, pa marë parasysh, kur. Nëse jeni njëri sinqert, nëse jeni njëri real, nëse e dani njëri me shpirt, nëse mendon me kriju familje, nëse mendon me pas një jetë të lumtur, mendoj që dhe me qenë gjithmonë e njëjtë. Ka para gjykime se ma herë ka qenë ndryshë, por unë ne kemi qenë një familje që më thonë edhe atëhere pak ma... pak ma... Modernë, të thejmë kështu, ma të avancës, po? Po, ashtu. Që që unë nuk më posë të si barjera, më kalu jetë mirë. A e një njoftu vetë me një anë tjetërin? E, tash, a dhe me tregu une, a me tregu kjo se storia jonë pak interesant është. Hajda, e ndëgjojmë storin dhe më ndihmë arim edhe mendimet e lirës. A po të rëndë të e, a po të rëndë jone. Hajda. Si jemi komunikativ. Me thonë drejten, është pak interesant, që sot më më thonë apë gjiran një film, nuk e kisha gjiru, se ndokjës jënë dhemë shmedo. Kështë të që... Unë e kumë qenë të një suqe, jemi dashuru në shikim të parë. Pra egzistën dashuria në shikim të parë. Unë kumë qenë të një suqe, Fadili të një ofërmi vetë, dhe suqja e jeme, e klasës, po thëtë, tha, është një dorësëm të kusherit e me, tha, apo vjenë shkojmë, tha, ta shumë, se tash vjenë nusja. Dhe na i mishku dy suqe dhe aja, kër i mishku në barë, unë ishin të valzu. Edhe Fadilje ka posë vesh një bluzë në gjyrë vishnje, me një trakë të bardë, edhe mu në karonë, me një herë. Po, edhe unë atyri këmë posë flukë të gjata, të zeza, edhe Fadilje ti këmë bra në sy, edhe one. Edhe unë, me një herë këmë pyta të shuqën, tha, shikoj të është bërë që këtë djali, tha, a, tha, kjo, e jo, në tha, këto kusherin, tha, e kota kusherit vetën, tha, edhe qaq. Po edhe kjo kështë pas pytë për mu, kështë është brekjo qikë që ke këtë ndarës. Edhe atëhere, mas disa kohë, jemi njoftu,
kemi kalu 3 vjet, po në asnjë moment familia jeme nuk janë pajtu për më mdhon edhe për më feju une me Fadilin. Se? Se nuk kanë desht më shkollu, me shkun në fakultet, me kry shkollimin e masnene, o konë baba jemi ndjerë. Kunder edhe thot, masit e krysht e shkollimin, atëhere më feju edhe më martu. A deri sot shkojsh në fakultet e më feju më martu jo. Atëhere, une është e vërtit që e kundesht edhe thesha jo, a baba jem se ke ani, s'ko lidhje, ka la, ose ndojo, nuk është funi botës, nuk bat nami, po është e vërtit e kundesht shumë edhe atëhere vendosa për me marë Fadilin, pa dëshirën e prendve. Edhe jom ik, e ku marë Fadilin. Keni ik, do më thonë? Po, ku ik. 22 muaj nuk jom pajtu me prendte me. Më ka linda dhe vajza e madhe. Mas 4 muaj, do më thonë, mas 22 muaj e fix, jom pajtu me prend. Jom konë ditë nashta matë fështira tjetës, po jom konë e re, edhe kanë te i kalu. Po, edhe tash mas sa viteve, kur ndoshta eshin e sa keni arrit me dashninë e juaj, kur ishin e fëmijët, edhe kur ishin e një familje të lumtur, se ne pishman heq për vendimin që e kam? Jo, për vendimin që e kam marr asnjëherë nuk jam pishman, se mas pari une me njëherë kom fillu me punu, edhe thamë për një femën, nëse ajo është femën, edhe me qenë e sukseshme, edhe gjitha sfidat mi kalu, duhet më konë femën e fort edhe me qenë në punë. Por mu puna është gjithshka për një femë, që aja është kryesoria, se gjdo sfit tjetës menoj që e kalan shumë malet, se je panvarën e ki jetën tone, je mas në komunikim me shoqët, me kolegët, me krejtë, është ndryshe, një jetë krejtë tjetër është kur t'jeshti në punë, edhe kështë që gjdo gjahe kom kalu. Nuk jam pishman, absolut, kam familjet lumtur, kam 4 fëmijë, 3 vajza, një djalë, ku ma rritë mi shkollu, janë martu krejt, janë mirë, kanë familjet e veta, kështë që në jetë jam e plëcu me plëcësht. Veç tash ju kërkoj shëndet, lypi për fmiteme, për vetën, edhe që kjo është kryesoria tjetër. Shëndet është primarë. Po, primarë është për mu veç shëndet. Zotri Fadil, që ka të pëlqej, ka të shumë tek Arbnesha në atë ko, sa që sakrifikuat për dashurin, pra do të dashuria ka sakrifica. Po, që kjo është sak karakteristikat veçanta, kam pëlqy flotit gjota. A i ke posti, do më thonë, krejt kriterët që ka pëlqyat e një fame? Po, ku kom vendosë, unë për më martu. Atëherë, unë i kom posti kriterët e mija, qka e më përcaktu. Qka më më bënd lumëtën edhe që qimë posti, thë Armisha. Kë ka posti flotit gjota edhe bistekli ata. Kër i lëtë se ti portit flotit bistek, unë shike menje të kërë. Edhe nëma sojna e prekardit i shumë mirë, që aty. Përsa sojnë ashtë është ma interesantë, unë e familjën e këso e këmë njuftë, më thonë edhe nonën ke ka posë mësuse, bërë ka posë funksionerë, që unë imi njuftë edhe ma herët, si familje për mendej. Edhe normalë, pak e këmë për tjetë, po mund ka linda e dashuria, qëqimin e porë, edhe asë një herë nuk kam qenë pishmanë, asë një herë nuk kam qyri vojës tjetër, e bu mund ka qenë, me thonë edhe porë asë për dhamë, se këmë posë para te. E fundit, e kam dhe ndu, unë e mështu. Të mujtë e më spesë. Në në male, jeta... Po më pëlqenë, Zotri Fadil, edhe kur ke telefonu, sa e na ke telefonu në emision, na ke dhonë energji pozitive, kështu që definitivisht shumë energji të një për nësialme. Në njëtën e përdeshme, unë jam shumë pozitiv, shumë jam jareshëm, shumë jam pozitiv, nuk jam gjelazi, kam qef me një mirë, kam qef me po mirë, që di, ashtu e kam, unë i kumë gorë në nësteme, në nëjme ka qenë e urë, ka qenë e sesme, ke thunë që i ke gononës, edhe me mirë që nuk kam gjelazi, ke ka punum, shra më kumë me qenë shumë gjelazi, ke ka punum që thë. Se do mos kur i dim që shkanë qenë të kalunën që famnat e kam pas shumë probleme punum. Kër ka punum, kja unë e nuk më punum, më kër ka punum në bankë, atër i kanë thonë shërbem kontabilitetit, dhe punum u kom pak si... Spit, po. Si spit, po. Se s'ka mund kushtë të me hinë, kur në asë të këmë gjelëzua, ka dollë me shokë, ka shku me shokë, ta na bas lutës u këthyrë në Prishtinë, ka vënu në Fezër në Bonkë, asë një herë në gjelëzijën dhe këmë posë, jashtë, në ma gjelëzijë, du të me posë njëri. Po, gjelëzijë të une... Gjelëzijë të shëndeshme. Shëndeshme, a. Përse e përketë, shokës teme nuk ka egzistu fare. Asë një herë, asë një herë. Kjo është shumë e mirë. Lera, shëndret, po kalujem të kjo, këto është pytje e trufeje, ma e mirë. Veç më spiret nga historie, nga të sukseshme, po... S'kemi që ka me kalëzë, po nduke historie. Sot po kënoqemi edhe të ndëgju këtë laj historie dashurie,
E sa i përket pyetje, se nuk lash as me bu, po pe ditë imen. Dilara, mendoj që këm të menu natën, të isha me vetën kur ka qenë, ama e ndrova mendimin sot më ngjarës. Mendoj që atëherë ka qenë më e sinqert, për shkak na ndru muhabetet. Këtë tjetër sa kena fol në rrad. A kusha kur nalesh me i mendu sa në çush kanë qenë, mandej se e kuptova që në kohën e tashme kemi shumë shpërqendrime që na ndodhin, takojmë shumë njerëz. Mandej është jeta më dinamike edhe është kogja sfid me nejt shumë stabil në një lidhje. Mendoj kjo problema shumë është për meshkujt normal. Ama që ndodhen. Po, shëndret? Në fakt, edhe une mendoj që dashuria në të kalumën ka qenë shumë e sinqer. Edhe ne sa po e ndëgjum një, le themi, një rëfim suksesi, triumfi pas një sfide 22 mujore me familjen, prap ka triumfu dashuria. Po. Dashuria e sinqer, besnikria, e që fatmisisht sot po e gëzojni familjet që ndosh. Me të vërtet, jam shumë i lumtur që ju kemi sot në studio edhe po e tregoni një shembull tipik edhe për rinin tonë që ndoshta do gjana duhet më pa me një horizont pak ma gjanë edhe me synu atë familjen e shëndosh, atë martesën e shëndosh edhe pse ka gjelozi të bukur edhe për me shku për para, për me kriju një familje edhe me qenë bashkë në suksesin të mirë në të këqia, në gjithë shka. Qysh është edhe ajë betimi kur të banë kurorizim me kom bashkë në gjithë mirë në gjithë keqe. Kjo është një shembol shumë i mirë për neve, për generata të reja, si qysh na me vazhdu me pa një, nështë ta me pa pak ma gjanë, unë e thamë. Edhe ne ishim gjatë vikendit edhe në Zvicër të zotri Besnik Ziba, e pam sa dashuri, sa respekt me njëni tjetër, me bashkëshorten e sa me Gjyli e Zipën, cilë ti përshëndesim shumë, e pam që pas gjdo dashuri që kanë njerëzit me zveti, kanë sfida, se cila lidhje ka sfidat shumëta, edhe pa dyshim që këto sfida e bojnë ashta ma të fort, a e kanë forcu ma shumë? Po e kanë forcu dashuri, në është e vërtet, nuk ka jetë pas sfida edhe vetë është kohat gjatë viteve se cila pjesë e jetës i ka sfidat e veta. Po unë e menoj që pak edhe gratë, vajza, duen me qenë pak ma tolerante se nuk është bashkë më këqyrë pe për pe, fije për fije, unë e këmë bo qëta edhe burri duhet me bo pa tjetër qëta. Nuk është, unë me që ato nuk pajtona, drejtë për thamë se e kalon zote, ajo është i zote i shpis, është burri, na jemi gratë, na takojnë, na shta pak disa punë ma shumë, po duhet mu pajtu me fatin, me hatë moment që je gruje, nani, kër është në pytje. Po me prit respektin prej burri, ta tërë tani janë ke gjanat me një vi që thojnë. Me një vi, për që ata... I kemi një telefonat, po e marim telefonatën e parë dhe ju nisni edhe telefonani sigurisht shumë e nga të regu se kur ju duke dashuria më e sinqert, më e mirë më base edhe semi kështu më e vërtet në përgjithësi. 0487 4 7 5 7 6 7 7, më falni, e dita që këme nga tru, se dhe i qëta është kështë të thonë veti, po që më fondullë. 7 5 7 6 7 7, mundin e me nga telefonu në Viber, e kemi telefonatën e parë, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi gjithë juve. Mirë mëngjesi ju le edhe për ty. Si e një si po kalone. Mirë, faleminderit. Te? Po më doke për vremi që une nuk po kalir shumë mirë. Dira se me ditën e sotit pja pi përfandim për shtinës, këmë do të mëksi në katon, kështë që për dini arsirë mëse. Shpesoj që edhe ju po kalon e mirë, vetë ndo është ta me pyt, a është qifti që ka telefonoj i e në fundit? Po, qifti që ka telefonu pikrisht me 14 shkurt ku ti ke qenë bashkë me neve në emision. Do me thonë e pas të marë shumë afrë zemë, shumë mirë pas të marë këtë sen, alat ju qoftë, edhe po dukën shumë bukur. Faleminderit. Faleminderit. Yle, para se me përfundu, kemi të folë dhe aditë shumë që e ki një dashuri në distancë, për sa vite, edhe sigurisht është sakrificë në vete dhe ajo. Kur me ndonë që ka qenë majë sinqerë dashnia? Unë me ndoj që majë sinqerë të në fakt të bashkëm edhe shëndritit, që shëtë pa në kohë të kaljume ka qenë përshkak se në atë kohë nuk ka egzistu interesin në dashni, po me ndoj se interesin shëshni këto gjona ka egzistu, po në dashurin nuk ka egzistu asë njerë. Edhe me thonë drejten atë ku dashuria ka qenë në zemërë, në zemërë, ju në sy që shëshë sot.
E ndo aspekte është ma mirë sot se atëherë, por me këshu realiteti dashnis ka qenë me mirë në kohët e kaluara se sa tash. Në qëfar arsye mundet me qenë për shambull ma mirë sot, se që e përmende? Të këte, bërë pak edhe këtë diferencen me të kalumen. Po, sepse sot muhabeti ose bisedat janë më të lira, më shlira, po mendoj, janë gjendje me bisedu, çdo sen janë të hapur qifti në mezrete, për shambull atë ku nuk e kanë të hapur në mezrete, për shkak se rrethonat janë bënë gjashtu, për shambull, si që kam thënë gjithmonë që është pajtohet me mu, Dilara, që feja është patriarkale, nuk po më thonë, ka për të kona që janë patriarkale. Lera, po më ndonë, se u mi dhe të ranga tru. Edhe këtu që po du me thonë, në atë ko, nuk ka pas personat që kam ujtë me folë shtirë, për shkak se marja pe i babes, apo i nanës, apo pe i familjes, përse tash të, në fakt tash është me hapë në dashnia, po tash para gjuhohen ma shumë, se thët vjera i vjera, dhojnë, që që apo folin ta nuk po marjnë në sen prej neve mësime këtë gjana. Në fakt në atë ko, ty gruja ta paqit kafe me shumë respekt, edhe i thonë me maqit një kafe, nuk ka thonë as po, as jo. Kurse pas të tëtë që të mëre vetë, ose bima në shpratë. Po dhe, po ta është për shambull, kjo mundet me qenë endërsjallët, nga njerë me qitë gruja, nga njerë burre. Ajo është shumë e kjarë, Dilara, po mendoj në atë kohë, kur ta thonë burre me qitë një kafe, te ke qitë. Po hajtë se halon pej është ashtu. Po, apo që po të Dilara? Halon pej është ashtu, po thëtë. Amo, Lera e ka handër me pas një burë pesë, më ta. Jo, i zët, i shala, kërë. Për du mjë lëmë kohë dhe telefonuzëve tjërë. Po, se kemi me njërë tjetërën. Po, ke knajsi shumë, më kom knajsi që mas pare një më konë pjesë shëqnisë juve. Kështë që falemderit shumë për gjithë shka. Falemderit edhe ty, Kajle, mbase po shkon në pej edhe mbase në emision Marol mundesh me qenë, mirë po telefonat atë presim. Gjithmonë, falemderit shumë për gjithë. Gjithë qysh edhe një intervjist ose një debat dhëtë me pasat, gjithë qysh pa tjetër ka marrë për BS. Presim, falemderit, shumë falemderit. E kemi edhe telefonatën tjetër, po e marri me njëherë edhe po këthemi pastaj në biset. Nëse e kemi gati, mirë më nxese. Mi e me nxesi. Prej nga përna telefonane? Nga është e ja. Po. Kur ka qenë dashuria me sinqertë, në kalumën apo tashtë? Se pare, ju përshëndes. Falimderit. E përshëndes qiftin e frizajt, nga frizajt mas nga busha se të premten e keni pas një telefonat. Po, po. Iniciator për marë të aftu ka qenë Shkëndritis. Po, po. Si pas gjo, une kujtohës se Shkëndriti ka aftu. E përshëndes edhe Shkëndritin. Mund duket, se në një me më shumë, mund duket që për para ka qenë dëshërija masin qërtë, për mirë për ka qenë me regjione, sa dione. Për shumë në regjioni Prizrenit, sa Rejkës edhe i Frizojt kanë qenë matë civilizun, shumë matë civilizun, edhe kanë qenë, unë nuk i përkas Prizrenit, jom i duka gjinjët, për mirë për e di kërë kom qenë shkullë, matë civilizun kanë qenë Prizreni, Suareka, edhe Frizoj. Dhe me thonës, ka qenë dëshërije sinqertë. Si pas regjione. Dhe me thonë, ma gjeluza kanë qenë ona e vitise, ka qenë inkit e drenicës e dugajinit, një kom matë në bjullën, kanë pasën frikë për prindrën doshta. Kështu që onë e thonë, si pas regjione, edhe në dëshërija sinqertë, ka posë dëshërija sinqertë edhe në Prishtinë, edhe në te për Marshenë, për mirë, për dëshërija sinqertë ka qenë Prizreni, Suareka dhe Frizoj, që së në më hënë koshë. Në përshëndes të gjilve, shumë faleminderit. Edhe qifin, jënë shumë të mrekullu shumë. Shumë faleminderit, zotri edhe njerë për telefonatën. Po e marim edhe një shpejt, edhe pasaj tirat i bojmë gati. Mirë më nxesi. Mëndesi, Berati nga Franca. Përshëndetje, zotre Berat. Falimirit shumë që je dhe sot bashkë me neve. Kur ka qenë dashnia me sinqertë? Nga zoni, po besoj që je ma i ri me moshë dhe mund është paka shumë dështa me jep një mendim. Se pse? Në të kalumën, pse tash? Unë mendoj pak më ndryshë, mendoj që tash është dashnia shumë me sinqertë. Pse? Po tash një i lirë, nuk të përqenë një qka largohësh. Nuk të përqen jeta, më cëllën e ki, më nushë më largu më letë, kurse atër ka qenë pak e i punume. Familja ka bon marën për familjes, zë bëna shtu, e ka mojt pak më nbyllu në femrën,
Femna nuk ka guxu, mi ka kalu disa kompetenca, jo me dal, jo me shetit ku ka dal shpet. Ka pas një farloj, përveshje, një lafë, një farloj që është majt me anë shpe, nuk ka guxu me dal për shpije, nuk ka guxu me lajmru rastet, kanë qenë pak ma ndryshe. Po mendon kanë qenë më të shty për anë të kalumen? Po që, ajo... Po, por dashnia u kanë ma e sinqert, pavarësisht që ty në sfidave. Po, dashnia ka qenë pak ma e sinqert, ju në atë aspektin që ke dosht me bo që ke dosht. Po. Ajo është aspekt i lirisë, sa kanë qenë të lirë. Mm-hmm. Ajo dhjetë që historia në të kaluëmën për vajzat ka qenë shumë edhimshme, se i kanë shtyp vajzat, po tash, dalon kjo pjesë. Sa i përket sinceritetit edhe dashuris, ka qenë pak ma i sinqert në të kalumën. Se tash? Nusë ma mërë menja ta që se cilë po, se cilë me një minë vetë. Po, pa tjetër, e respektojnë. Qysh do që e shohen. Edhe pse qifë nga tregoj që e njoftu vetë, edhe kam pas realisht një liri pavarësisht që ka qenë të liri. Prej moshës 19 vjeqare, me 28 dëvëtori ku më bë 19 vjetë, prej moshës 19 vjeqare, punaj. Deri para 2 vjetë, do me thonë, kum punu. Kum punu në Ferizaj në Shërbim Kontabilitetit, kum punu në Prishtin 20 vjetë, prej Ferizajt kum më thonë Prishtin në Raiffeisen Bank, kum punu. Kur asë njëherë nuk kum qenë endalume, ose që tha Fadili gjeloze. Edhe pika ma e mirë, edhe që e kum vlerësu të njëtën, është që asë njëherë gjelozi nuk ka pas nërmjet neve. Asë njëherë eqë. Kumë uthtu, ka pas mëram mjetë ndryshme në punë. Kemi shku në për ekskurzionet ndryshme. Asë një herë, nuk di që Fadili më ka thonë, me kanë një kanë, ja njëri e të regonë, për shemëll një njërë, shka ka ndotë, se ja pse e kanë ofër që ati, ja pse ki full me qëta. Ose ka mund të thonë mësë shka heqë. Po, ose mësë shka, ja e s'ka unë shprije kur, asë një herë, edhe pse Fadili 12 vjetë ka qenë në Afganistan, une vetë në shpe, vetë gru, vetë burë, ku më thëtu, ku më bo, ajo kanë pjesën veti sfide e jetës, po asë njëherë nuk kemi pas asë të lashe, asë probleme jo. Na si qiftë familja jonë jo, për tjertë nuk mëjme tonë për qërë. Shkaku se ka pas shumë që kanë donë në emigracion, kanë punë në Zvicër, kanë në gratë të minë vetë, akur tënë, i dina sakrifitat të shqiptarve. Po dashuria sot është me e sinqertë, shumë e sinqertë, shkaku se nëse nuk i pëlqenë grusë së burët, të ditën e mirë. Po, nuk janë të kurzumë basë si pas të kaluarës, po e tu, kështu për e kuptaj. Jo, për që të përmenaj edhe të thëmë prapë, rinisi, petirje, më martu sa më vonë. Jo, më martu tri. Po, më martu me shiku jetën, me dalë, me shëtit, me provu gjitha sfidat e jetës. E jo, kur t'i boj moshën 30 vjeqarë, tek që atërë miron men, se dhët me dalë, dhët me shku e në diskoteka, restoran, dhët me dalë, me shëshni, me shëtit botën. Po, ma vonë, kur boj moshën 30 vjeqarë, 35 vjeqarë, me kryu familje dhe me konë stabilizum. Stabil. Tamon, me patë një dashni, bashkë që shdojë. Shumë falimderit Berat që ke edhe sot bashkë me ne, knaci, miru pafshim. I përmandën edhe telefonuz, ndështëta disa arsye, pse tash mundet me qenë pak më sinqert, sësa në të kaluarën, apo në të kaluarën më sinqert sësa tash. Qysh e shini dashurinë sot, zonja Arbnesha? Edhe pse ti nuk pate pavarësisht atë kaluarën, atë tashmë. Ti thënë dashuria kur është dashuri. Dashuria kur është dashuri është e vërtetë. Këqëre. Po për çiftet e sot me a për çiftet e sot, më thash na i kemi edhe vajzat e martuane, edhe djalin e kemi të martuan, janë të martuan që 3 vjet jetojnë bashkë me neve. Kështu që jam në rrjedha edhe dashurisë trive, domethënë. Moderne. Po unë prap nuk di, nashta nuk pajtojnë shumica me mu, unë e lidhë në atë edukata e familjes. Nëse ki edukat edhe në vetë vete je për dëshiren me pas familje, me kriju familjen, atëherë nuk thash, nuk ingrej bashkë krejtë senet pej për pej, që kjo dush më konë pak ma tolerante, edhe gruja edhe burre. Edhe me gjetë një mes për me vazhdu jetën matutje. E sidomos mas ne kur të bëhon fëmit. Po, po e thu që toleranca është një farë qelësi kryesor? Toleranca është qelësi kryesor. Pa tjetër dojë mos do, qifteve ju duhet me gjetë një mes edhe me vazhdu jetën tutje. Sidomos kur të ka fëmi, se është gjëna mu më dhimën për veti fëmit
nëse janë me dy prind gjallë edhe jetojnë damas, se është krejt një tjetër jetë. Po janë me dy prind edhe nështë herë, po janë fëmit, ka një herë të pak naqën e të parë, realizumë në dëshirat e krejt, se le ma me qenë me një prind më rritë. Unë e për vete jam kundër, drejtë. Zotri Fadel, qka në basët pëlqen tashtë në një lidhje, në një dashuri, e qka të ka pëlqy ma shumë të kalumen? E përmendën edhe telefonu se në base tash ka ma shumë liri, mujnë me dalë, me folë, me diskutu pak më shumë se sa në të kalumen. Mirë po, ti që shëshe këtë pjesë? Po edhe liria ti e përt, është ti për. Po. Nëse, më tash edhe marë, nëse ti ki i vedije, dhe më dhe, i edukum, liria nuk i kesh përdur. Unë vje mirë që tash rinia i kanë ato mundësit, me dalë, i ko vena ku me dalë, natë herat s'këna posë, edhe me dosh me dalë, nuk këna posë shumë vena me dalë. Por, ato që kanë cene, e kena shfridzu, për shemë. Unë edhe gruja jeme dhe shoshtinja jeme që i këmë, shoshtinjë në ngusht, dhe me thonë, kërka për në vitri, gjithë më notën e 2-3 këna dollë me shu, këna festu, për 8 mars këna dollë, Shënë Valentinin, ma shumë. Ma bo. Ma se është 30 vite fëtë fungët, pak ma shumë. Ma se 30. Mirë po, unë e, bretë me thonë, këmë dollë këgjë, shumë edhe këmë që ti këgjë, shumë, unë me shumë sene, unë e pajtona me ato me kalue, sene, një këtë gjotë, po. Oshë mirë me njëftu prindin, me njëftu rrethin, jëmë të kalu me që djallë, edhe prindin me konë me lirë, edhe jam me konë me lirë, unë e përshanë vojtë dhe jam e kalojke me një djallë, edhe një vjetë e 2, 3, u banën edhe me thonë qëre që ka jam e që të është përformi ti ma t'lira, shumë? Po, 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 kështë është debati? Na flasim që ka menojna dhe që ka flasim e shoqni? Edhe pak, edhe pak, për ti nëse 2 vjetë nuk e mujtë qëtë njeri ti me po, ku shashtë, shka është, e ka është një. Edhe pra djarin është ma lirë, se unë isha në Afganistan, nuk isha mundësi me ardhë, mi kryo të fërë formaliteti, kur ata dëshin, edhe vi thamë, do është mu feju. Se, kur të të jam fiju me qikën e Fadil Sojevës, për shumë. Po. Jam të hesë me një vojtë, po ku shumë vejë vojtë? Po shumë vejë vojtë, a ko emën, a ko mbe emën, a ko familja, a s'ko, a qyqë. Edhe fatë mirësisht, u vendastim, sa aja ishë për fund e vërë për vojtën e dy që e kam Zvicër, edhe për shëndesë shumë. Shëndesim edhe na gjithë familje në ju. Edhe, thash, qëre, unë të prendën kështë me hesë për Afganistan, është ndash me gro, ndash me burra, këtë mund të të me kry. Dhe ndash që është duhti. Unë e kisha, shosën, s'ka për kjo është, ka atit e veta, mi krya të, nuk i të bëngan kërë gjithë. E ke di që nëse i lëndi që ka ndore, krynë që është duhet. Absolutisht. Ja ku mëllon familjen këtë, dhe s'këm të shuti kje fare, ke kjo smet, u feju, e dhe në ratë uva. Ta shë din që, tjoli, ma bjën të dira, ma mërë të dira, unë i lypi dikuj lëgari. Nuk është i vesë me morë përsa femën të i menë, pushtë e nartë, pushtë e nartë, e thaj zotëri edhe në fond të e thuj ditën e mirë, valo e pak e ronë është. Po, normal është një falsë sitë. Ashtë e ronë për prindë, pa morë parasysh. Prindë e morë në kodë shirë me ditë. Kështu unë e di që ti ma ke morë të dira, ti ma këthën të dira. Po. Në të rritë të një, të ndë, në mësë vjen hecë, në shë vojzës ja di për njerë, ka qenë e sjelshme, ko familje, ko një djollë, ko një vojzë, i të në Zvicër. I po është me një gjatë edhe të ljumë tërë. E kemi një telefonat, të mirë më nëgjesi. Mirë më nëgjesi. Mirë më nëgjesi, zotri Pesne, më nëgjesi. Po të mirë më nëgjur një edhe në emisionit, po të shë rëndon hopë së në kale, i në metë në bërë. Unë po thamë veç Portugal, ti e din. Po, po. Për këndilje edhe për qiftin, urajt kënë shëndet. Shumë falemderit gjithashtu edhe për juve. Po i dhe gjojve shumë në kujdes, të mëllënë edhe për ta mëshin zemrën me tash një edhe ma shumë. Normalisht në momën e vetë se cilje e gjukon, dhe mos i drejt ose jo drejt. Ti kushtot edhe mosha e martesës, dikush e shoh, është si drejt mas 30 vjetët, dikush për shumë dhe unë një martu i jeri, mjë po e ka dhe përparsin e vetë, dhe më që në base ju keni qene e këti po, dhe një moment kër fëmija të bënë si shok këtu, me vënjes, me fol drejtën, unë nuk të thamë pa tjetër, moment tjetër, mjërët sigur, ma bënë se
mi po tani krijohet standard, ose ose pe njënë thonë, ose pe moshkët, ose femnës, ti krijohet në dhimbja. Po. Do më thonë që unë, familje mi e provoj me eduku që familja është e shenjt, jeta po kuptim kur ti ke seriozitet në ato që ti donë me bon. Po. Se nëse fillon gjithka me morë normale, vjen një moment që dhe raportin dhe mes burit dhe gruas, gjithka krijohet standard dhe nuk është rrjedha që shqitojnë anë njështë player, do më djohë, unë fëmija mi s'kam qëtë me konet, se s'ko gale se unë po baj përvoj, përvoj nuk po se të nëmën tjetër kime shkartu dhimje. Po. Do më djohë, të paktin unë menoj kështu. Prandaj, dashni, do më t'i frimin në cilin ti fillon edhe me një përflasë për shumë 10 vjetë, 11, edhe në qëfar frime rritësht si familje, dashnia o kun masin qërë, të është thëmë drejten, dashnia është një ndjenë që ti së mundesh me nështë me dirigju, së thëmë që kun atëherë masin qërë, ko onë nështë pozitive, atëherë një përko edhe negative, se edhe që ndrojnë ato të mëndonë presioni që është bëmë njëra, sikur se që ti që të rëkoj, për shumë, kër i ka të rëku babës vetë që s'banë, është detyru, mirë po, si do që tjetë, sinceriteti e mbon lidhje, dashnia është horizonti vetë, kur je prinur mi dosht njerëz në përgjësi, edhe familjen tonë sidomos ajo është po. Që nuk paguhet. Po. Mos ta zgjas muhabetin, dashnia edhe për ju, respekt pa fund. Edhe për ju me gjithashtu, e di që s'ki qef me ta përmen heq, veç unë du me të falenderu edhe njerë publikisht për mikpritjen që na keni bo në Zvicër gjatë këti vikendi. E di kjo, që nështë ta kjo dhëmë që se ma përmena. Vetëm që dalon për nështë kjo dashni për njërin, për po. Njërin tanë, mësi të mos konkret shqip. Doroni, jepni i banë e matë mirën, jemë tranzit nga të botë, vjen një moment dhe më që më staloj njën i tjetër në veç, kur vjen momenti edhe me kajt, për njën i tjetër në ovo, kur i njërë që i keqë, një për t'japim, të bojë matë mirën sa imi gjallë. Shnetit mira, po që familin e mira pa fond. Faleminderit. Faleminderit. Si zakonisht i them puçë keni. Shumë faleminderit, zotë Rebeka, që edhe një herë kënaqësi. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Vlera, çka të pëlqen mbase tash që e kishe bën një farmiksi me të kaluam për me kuni dashni ta më në sinqert. Çka kishe marr prej të kaluamës edhe prej tash? Tash më pëlqen liria që e kanë qef, liria me udhtu. Se komo bëj dhe mim të dhon çita. Amo po, tash njerëz janë shumë të lirë me eksploru dhe dashurin e tyre, me po vende, nuk e kanë atë presionin e familjarve, ose me dojnë tinza, me ndoj që qëtojnë plusa shumë, se e një njërin ma mirë duke i bo disa gjana, duke po një një tjetërin, në mënyrat të ndryshme, që ka kisha marë, e kisha marë atë pjesën e të kalumës që nuk e pas shumë opcione, për shambull, adin njerës jënë kuen ma të mbyllën, kur je dalë tje nuk u kuen që ka që hapën, që ka shletë qasja rritët sociale. Kështu që qasjen të personi tjetër e kësha ndru, dhe me thonë, me bëtë pak ma të fështirë, se ta është shumë letë, na e dina. Edhe me pas me lirinë e sot me të mira, që për një me egzojna dhe në kuen e tashme dhe që mujmë i bo. Që kjo kishë me qenë një mix perfect, po që se cila për dë një sakrifiz në vejte, kështë që këta e kam pas, s'kam pas rritë sociali, u kun shumë a e sinqirt, po që s'kan mujtë e me shiju shumë, dështa ju jo, por shumë një ca e shqiptarve, që ka qenë ajo liria ma e kufizuar, kështë që për mund kështë qenë idealja që kjo, po pavarësisht na mundohemi me bo matë mire në rrethana që jemi. Shëndret? Është shumë interesante me u këthin të kalumen, edhe me pa që shkanë komuniku, edhe pëse si s'kanë qenë interneti, këto gjanat e tjera, edhe në kohë edhe ma tërshme të shumë dvona ka pas mesajët prej zogjve, gjanë i ka trajnu, shumë interesante ka qenë. Ndoshta, une dashurisës të rinjve sot, ja u kësha hek telefonat, se ndoshta pisho pak si te për të përkushtum qëre kështë ka boni, hajde dhe na, po mënej, pesho si nisje e konfliktit të pa nevojshëm të referu në rjetët sociale, qëta jo kësha hek generatës sësot me, kësha lënë nështëta me kriju, me rritë, me kultivu, dashnin e sinqertë vetë me njën i tjetrin.
Çka kisha dërgun ashta në të kalumen është që ajo liria që gratë e kanë pas, e kanë tash. Po. Që mës më kanë të shtypën a gratë edhe mës me qenë vetëm argat të shpisë, me u shkollu e me i shtypër para, me i mri këtë majet të suksesit, që me kanë të barabarta, jo mu me qenë vetëm si, me u trajtu si qika robi huj që kanë thonë ma herët. Edhe mi ardhë vakti për me martu, edhe kure kanë martu, ndoshtë asë nuk e kanë pyta pe donë, asë pe donë, veç e kanë jopë, e kanë bërë për hajrë. Po. Që to i kisha ndryshu, në ashtë a i shkonë, në ashtë a një mix i mirë për tash. Po. Zonë Arbnesh, a që shë me ndonë që i shkonë në base mix i ideal, që ka të pëlqen tash, edhe që ka të ka pëlqen të kalumen që kishë mujt me bo një dashni perfekte? Nuk e ndroj. A, nuk e ndroj, hesh, asë të ka mungu kë komunikimi në base, ose a me ndoni që për një me, që shpothojnë edhe vlera është ndriti që të 2-3, mirë po u pajtun të kjo që në base telefonat, komunikimi te për të ndrite sociale. Që ta është ndriti tash prej telefonave, une drejt më të thonë, është e vërtit që e kam një Instagram, po ato ma shumë e kom hop, veç për mi shiku që të blerjet e këto, se nuk është që jam qaq e regullët edhe me përdore krejt opcionet që janë. Ama për një me tri tash përshojnë, jo ka dalë filani qëto, ka shku filani, fisteki qëto, në qëtë ven. Edhe unë përdu. Atëherë vetëve tiju të polinë të konflikte, edhe pse na mësë me dalë, a krejt tjetër është që nështë ai tjetëri i ka mundësit edhe kushtët, se cila e dalë në kushtët. Po, jo gjitha herë qaj e që shiet në rrete sociale është e sakta. Edhe është e sakta, po veç fotografia. Po, mirë, tash, ata që aty po aludojnë të qaj e pikë që aj ka dalë, kë ka dalë, e na ku jemi, na pëse mës me dalë, pëse mës me bo. Atyre, nështë ta ma pak ka posë vizita. Qështë keni komuniku ju të dhe atërë? Në të kemi komuniku ka posë telefonat shpiz, edhe jemi taku, gjdo herë mas e kumë krymë simin nënë. Gjdo dit? Gjdo dit. Okej, do më thonë, ju nuk i pas një posë po sfidat, qështë me komuniku e sa me u po qift më dhe? Ja, nuk kemi posë ato sfidat, edhe pse unë kumë qenë në shkollë të mesme, në zonë se viti dytë, do me thonë, na për gjdo dit, kërë kumë kry unë mësimin, pa dili o ardhën dhe jemi taku. Kështë që nuk e kumë posë atë sfidë, absolut heqë, ama unë e thash për qiftet e reja mirë, po apet pe jetës tonë nuk është që kisha flasë për ku kur kemi kalu. E masën e kur të martosh, është një jetë tjetër, ka qenë krejtë tjetër sen. Unë prapë thëmë, nëse do me qenë një gru e mirë, edhe një nanë e mirë, jetojmë në Kosovë, pa tjetër duesh, jëndo sene që duesh mi respektu edhe tradicionalit që duhet me pas respekt. Po, që janë pjesë respektit edhe në base jo asoj që thejme na pebën për shkak sepitatë. Nuk është bërë, nuk bënë me morë edhe trejat bashkë ashtu që është aden obligative edhe është si në nëqmema, është e keqa, qajo, unë për veti nuk e logaritë, drejtë, po të thëmë, unë kom qefë me respektu edhe tradicional, jënë disa ditat veçanta, jënë disa momentet veçanta, që nëse i respektan, nuk zbrit vlera, absolut, po edhe nëse je, ku me ditë në qëfar pozite, vlera veç shka typë se nuk është, se është respekt, për kënë dënë që e banë, edhe nëse e banë për vjerën, edhe për familjartë, edhe tëtë, edhe të burit, edhe unë e logaritë që është respekt. Nuk është ajo në nëqmem për ty, është respekt. Zëri Fadel, që Arbnesha pas ka qenë edashra ideale për ty po shijet, se shumë e mirë edhe po e ndëgjën me shumë kujdes. Edhe po e konfirmojnë gjdo gjë që po e thadë. E ndëgjën se Zotja më ka dhuru mu këta. Në Zotja është këtë që ka po thëtë kjera. Kënë nuk po të regam dhe shkatë që përshemë këtë ka orë për një familje tre antarëshe. Nuk po du Ne kemi qenë familje madhe, 5 vlazën, 3 motra, babën, nanën, kene të mbashti familjare, por onë e kam qenë i sinqertë, kërë e kom marri, këm të regu Arbnesh, onë e jam që kë, s'kom rajtë, kur që heqë, absolutit. I ke të regu me fillim sa familje madhe, e qatë pretë. Onë e nash një sen, temin se këm pasë, dhe veç trupin temë. Kene të mbashti familjare. Por, me punë, me angazhenë, me sielje, këtë i këna rritë. E këma rritë maksimumë, këtë në vetë. Këptuot. Mas 5 vjetë e këna dollë shpitu, në? Mas 4 vjetë. 4 vjetë.
kur si këmë thonë unë e kësojna që e këna me dollë mes 4 vite, se keni di që është janë situata. Se këmë parë me ndu, që e po thash, në tu për nëmë, tu ndërtu, tu bo, këna bo shpinë të unë, këna bo veturën të unë, këti këna bo së të unë, edhe gradualisht këna rritë aty. Këti me mirë kuptimë. Unë e kam qësi raporte me fëmine me, me gruën, jena shumë të lirë. Unë jam shumë demokrat, shumë i mirë, po dhe kam të farë parinjime që kokufi. Zdo sen kokufi. Pa tjetër. Me që të nga mujna me shku. Gjdo njeri i ka. Përse që të kjo farë rejtë, që kjo është që të këna musilë, këna më knoq. Këta njëna së mujna me dole. Se cili ka parimet, dhe pikë kërështë tolerohen sa në base i mojnë qëto. Ato e din edhe gruja, e din edhe fëmija, e din edhe kreti. Unë e dej që të muj me toleru ma ti për heqë. Po. Që po morët këtë njëri që shë. Që shë vëllot jetë. Kërki vëllnet për jetë, kërki dashuri, kërki respekt, kur nuk është në problem. Kër jetë dëshend, së në bëjë të, së në bëjë ato, nuk shkam që është të... Të në të mira, ofështirë me arritë njëri. Dhe së në në pakapshëm, edhe për musa, edhe për pletë, du me konë të i vidishëm, sa ki mundësijën të me arritë. Dhe zdo se njëri që arritë, është mirë me arritë me ndjesën e vetë, me munën e vetë. Nëse me kësh përdërim, me kompetion... Po, ka gjithë qka. Qka në base se nuk ju pyta dhe juve, kishit marë prej tasht me lidhjet kaluar, ose dhe i kishe bo një me kështë me konë perfekte? Qka të pëlqen tasht të ka mungu në shënë të kalu më në gjatë lidhjes të ndë me zonin Arbnesha? Se e thatë që ka qenë një lidhjet 3-veqare, dhe i risoa në base kënë një arë të vendimi, që ka gjatë gjatë. Nuk mune me krasu atë ku me këtë ku. Se ka posë shumë sene që nga kanë mungu njeve. Po. Me të mundësi që këna posë, me zdo kushit që këna posë, nga këna jetu mirë. Me rëthonat që kanë qenë, që nga kanë i punu. Ta është për shemëll, kiti shumë sene të mirë nëse dimi shrytëzu. Po unë e kam një bindje qashtu e kam, dhe me ndoj që qashtu, ju rininja e sotit, nuk jeni të ditë një shrytëzu senet e mirë. Valoj ju. Qa shtene keni të mira, qa shtë mundësi keni, që nuk keni ka shfrytëzoni. Në s'kena posë edhe i në mundu me që të kushtë me te kalu. Ki komunikim, ki mjete, ki eto. Dhe unë e smarveshë, unë e s'kam përvejti, asë Facebook, asë TikTok, është këna të smarveshën. Unë e kam një telefon, alo, alo, kushtë më thirë mund, me më njështë unë mirë dhe të veshë. Se ju që unë e janë, po nuk vetë nuk kam... Posë përqenë. Shkojnë në ndikonë, me hamë një dorë, ka një sila, perit pëqesën aty në tjekë, këto... Gjithë që ka po publikojnë në rrëtë sociale, po. Në në jetë jetën teme, kam familjen teme, jam i kënoqën në familjen teme. Me një mënyrë nuk kam qefë një kriju të njërës tjerë që nështë nuk kanë mundësi, mi po që ato është pak e fështirë. E kemi një telefonat para se me kalu fjallën e të vlera e shëndriti, mirë mëngjesi. E pas kemi, e pas ka shkru, pas edhe ju ka ra me pritë shumë, kërkojmë falje shumë, pasi që gjatë bisedës po kemi qef me marë paka shumë edhe mendime të ftuarve, kështu që nga telefononi, në base edhe ju bjerë me pritë mirë, po mundohemi sa me qenë sa ma korekt. Shëndret, për krejt to që a i tha, më duke që po a i the edhe diqka me thonë gjatë kosë, kur po fliste, zotë Fadil. Sigurisht me krahasu të kaluarën, me të tashmen, unë e prapi përmenti gratë gjithmonë si fokus i bisedimit, se unë i shoh një tranzicion të gratë, të fuqizimi të tyre i shoh tranzicionin. Nuk mëj me bo një dalim, do më thonë, nata me ditë të meshkujt, dhe meshkujt edhe tash ka sinët të kaluarën që shkanë qenë. Do më thonë, njëta menci nuk kanë ndryshu, njëti mentalitet i stagnuar me një vend. Ndërko, femrat kanë hecë për para. Po, thamë kështu se kanë pa nivele ose shkallë të ndryshme të revolucionit. Ndoshta gjdo 5 vjetë kanë ndryshu diçka, janë fuqizun me një aspekt. Për shambull, nëse na e marëm edhe e shohëm një matematikë tjeshtë, mujna me thonë që para 50 viteve, të pak ta kanë qenë femra që kanë shku në shkollë. Mas një 10 vite kanë u rrit një numër ma i shumë të femrave që kanë shku në shkollë. Pas taj të regoj zonja Arbresh që ka punu në bankë, në atë ko me punu në bankë, të kanë kryqëzu. Kanë mujtë me folë gjithë shka, po
Që kjo u kanë ajo pika ku mendoj që kanë fillu ndryshimi tek njerëzit. Ka fillu mu civilizu bota edhe me ardhë ai modernizimi që ta shikena modernizim të tepruar, të te skajshëm, se nuk kena dit me unal, me stagnu. Dhe qëto është mirë, po vazhdojmë qështu, po është të shku të u bo zi e mazi. Pse po tham zi e mazi është veç fakti që në momentin që një femër kërkon të drejta të barabarta, nuk duhet në asnjë formë ta cënoj një moshë. Nuk kjo nuk të bën ty një person të barabartë me mua kur ti e cënon gjinin e kundërt, edhe thu, hej, ti nuk guxon se un jam femër. Okej, ti je femër. Ti je qenë njerëzore, një cione, po pavarësisht që kemi të drejta të barabarta, i kemi për të shkolluar, për të punuar, për të kriju familje, për me qenë të sinqert, për me qenë njerëz besnik, për me pas tolerancë ndër vete. Çto janë drejtat barabarta? Drejtat barabarta nuk ka, unë të sundoj ty. Po. Kjo nuk është drejtë. Se si mashtu, si femra, këto nuk e, nuk do të me qitë me një tavëlinë si të barabartë sundimin. Kërkush nuk ka nevoj me sundu. Sundimtarët kanë vdekë. Edhe nuk kena nevoj tash më këthy në për perandoria, në për mbretëria, në për reforma patriarkale. Jo, se cili leta e to një të në qëtë. Leta dënë kanë dënë. Edhe të ke fundit, qka është me rëndësishmja, është mi japë njerëzve besnikri, mi japë sinceritet, edhe mi japë dashni. E kemi një telefonat, mirë mëngjesi. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Nora. Nora, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Nora, dashuria ma e mira të herë, apo të ashtë? Ti qa me thonë, vëlla, mjetë, mu ju thonë. Në ashtë atë herë u konë, pak ma shumë shka, po që së... E kanë po që ato që e kanë marë, e kanë di që s'kanë mundësi tjera, dhe u doshë në fajtu me fatin. Ja, ja. Une që shtu më ndoj, është të ndretë, që me bo? A një, edhe une... Edhe tash, une nuk menoj që tash nuk ka dashni. Bile, bile ma shumë se kur. Po e thu që tash ka dashni ma shumë se sa as njerë, pëse po e me ndoj këto? Në fund tani e kam... Po e mendoj se po kanë, po ki zgjidhje, shkur të shqep edhe nuk po gutësh, pe pes gjellë personin të aman, pe njeni ko ma të qatë. Atër s'ka posë. Edhe, atër po dhe, atër nuk e kam posë këtë mundësin me njohët pak ma shumë, edhe kështu që tash po ki mundësi, e nje, mirë, edhe që atër martosh, edhe normal që dashnia është ma e madhe. Nuk po thamë edhe për atë kohë, dhe pse në s'kena jetu atër së dina. Amo, nuk e besoj që u konë, ku me ditë sa me e forë dashnia tërë, në për libra, në ashta, edhe në për filma. Po, Shëndrejtë, e pa atë një pytje për Nora, nësë në të kabej? Po, e pa atë një pytje jashtë atë temës, dhe shta me pytë Nora në atë pëlqej intervista me Donna James. Po, më pëlqej intervista shumë, e bile pa ta ka njerë për vinë me i folë dhe fjallë si e Donna, dhe për më keshë. Na kanë me të krejtëve. Që edhe unë jam e grepë, se edhe unë. Aj, shpesem e t'kallu. Nora, shumë falim. Te Shëndrejtë, ja ke bo dhe pytje shumë me vënë, edhe unës. Falim i deret. Ja ke nëzirë dhe fjallë, edhe që ajni për gjithë mu bre jo, që apo mëngojnë shumë. Njështë po fillojnë projekt të ri, kështu që nga ke moment jemi vetëm një tre. A, ne, ne, shumë të mirë janë edhe kështu. Jena mësu me konë ma shumë. Falim edhe ishala jetë gjatë bashkë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit Nora. Gjithashtu Nora. Një gjë që mbase e tha edhe Vlera, tha që në të kalumën e ke pasë më të vështirë me u qasë tek një femër. Në tash nuk e ki edhe shumë problem se mundësh me u qasë shumë letë, me pasë komunikim shumë letë edhe mbase me gjithkon kështu. Vlera, e me ndove kështu? Qështë me ndonit? A ka qenë base edhe kjo një arsye ma e fortë, sepse të shdukë gjithë shka ma e fështirë edhe ka një harë sfidat jenë ma të bukra? Ose di, une nuk menaj, drejtë me thonë, une nuk e menaj ato që edhe për para ka pas djemë, kemi pas në shkullë, kumë shku në shkullë, edhe për para shku në fakultet, ki pas shukë të fakultetit e shkullës e... Ki pas njerë në qytetë, kanë hecë dhe djemë dhe vajza. Po, a vajtë e arë që për shambullë në këtë ko, në mundemi me qenë duke njofë disa persona në njëtë në ko. Nuk e kemi ato... Se në shpëtinë, se t'ingla kanë qama... Po, anë ti një disa persona, veç atë rizemna për krejt ata persona ta?
Jo, ama është ideja që zemra kur dri, edhe çto dy kom kur dridhen, për çat person di që çat ajo është ideja. Çajo është ideja. Unë kur jam nis me shkum te Fadili, përse ama se kena pas mu taku, mu aritmie zemrës mu ka pa dhe dy kom të mu kanë kput. Edhe ti unë edhe 100 djem tjerë i kum pas. Edhe 100 djem tjerë i kum pa rrugës. Po çe kem të minjov, çe kum shumë minjov, po për asnjë valla dy kom nuk mu kanë kput. A këto kur e kum pa dy kom të mu kanë kput. Edhe më ka rri zemra, aritmi zemrës. Edhe muj më të bo be, e më së më tut, shumë vjetë kanë shku, edhe është shumë e vërtit që unë e këto kërë e këmë po, më ka rri zemra ma shpejt edhe më... Tash, ju, mua, së më punë. Tash, asë kohë, së më punë, dhe zemra së më rri. Tash, më rri, vishë për 4 fmitë e me. Kjo ka rëndësi. Për që ato po ti ishe shumë njerës, ama ty për dikon të rri, për një person të rri zemra, nuk të rri zemra për krejt, atë e kur të rri zemra për krejt u bënë nëmi, atë në atë pikë dashurijes, je me një person. Edhe unë nuk pajtona me shumë opsione tash, edhe realisht i shkuin ma mirë me qenë si atër, po që nuk është. Unë e përdojmë edhe atyre. Sa do që nuk dojmë dhe shta me pranu është diqka fakt që njërës. Nëse e kipo gjithë e në pëshire krejtë, unë thash, një femën është e fort kur të është në punë, unë që ato e logaritë. Nëse une nuk po thëmë që krejtë jeta o konë mjaltë dhe asë një fije sakrificë, ose nuk kemi pos pelashe probleme. Kemi pos, po duhet dikush me rëshupe. Jo më kanë për herë, ajo që këmë rëshu pe, edhe këmë logaritë që është burë familjen, fmite me jo më kanë për mu kryesort, që ata më kanë në familje që nështë, që ata më rritë mirë, më kanë maj mira për ta më bo, që atë pike këmë arritë edhe qirat për mu për gjohet që nuk jo më kanë. Kërë thove që femna dhe kanë një falirije tash, jarë zakonisht modhe, atë përmendojnë që që ka të finë ato, du të më bu? Ama dhe atyre kina mujtë më do, bre, kur kur shtishnore, gjyqi ka punu, edhe atyre ku mujtë më do. Ishe do dhe kur gjo kur kujnë, në drejtimin tem, kjo s'ka pas marrë më të vro. Aja dhe sëtë po të vrojnë, po për shemë, po bje fjalla. Po ndodhë dhe sëtë ma e keqja, ajo, që kemi x raste. Ama atyre dhe atyre ka punu, gjykatë, se gjykata ishe shku ishe ndo. Po më varët pit personalitetit tënë edhe karakterit, sa je ti për me majtë familjen edhe më kanë afër burit. Thash, për mu, nuk është ajo burë edhe gru, është e vërtit, i kemi drejtat e barabarta, me shkumë pu me bërë, po jëndësene që duhet mu të leru edhe me mirësi, edhe nëse e ko burri pak një rrugë, ma po menoj që jo rrugë ma të keqe, po jënë disa gjeste që nuk janë nashtë a fort mira, unë menoj që me butësi, me mirësi, e qëtë edhe burrin në rend të mirë. Për shka thuj, një gru e mirë e monë një burë të keqë, po edhe një burë keqë e monë, një burë i mirë e monë një gru. Keqë edhe që ashtot, me mirësi, me bashkëpunim, me tolerancë, gjithë shka arrihet në jetë. Unë e kam qëtë pike dhe qështot. Edhe fmite me i kum eduku edhe vojzat e mija dhe krejtë. Po, besoj edhe shumë në qëta. Tolerancë, nuk është me ngrinë krytë, ja qështot, ja zbatë. Provoj edhe një herë, se nuk ka kërsi kjamiti. Asë nami nuk banë, se më ndonë dhe është kur dukë. Vojza më dhe dërshëru me një djallë, a ishtë fshatët në redime, ku shë kanë. Në redime është një otën si... si fshatë, e ko bifurkacionin në redime. Edhe, po thotë kjo, tha... Katrina, me një djallë që shtërtash, për hajku. Edhe për thiri qikën, dhe se që ka e me... A ishë në kato, fshatë. E di shkon fshoti. E ja, në vëmë bëse me në kje rrë, në sëtë nga djallin një kohë dhe ato gjona tjera nuk i merë për asymës. Tha është në fshatë, në ura shtotë, qile dira, që dhe qeni, ti së ndjerë kur dushë. Ti di kohë tjera parime kohë. E di me lirë, delje, të një shuqë, që ja, të një këtu. Tha është, ki kujdes. A ja, babu në duho të dhe du me mua. Dhe shë mura, merë. Dula fula me këtë dhondrin, edhe kjo, këtë e kom pak i ashpë. Se së në kënë i ashpë rrështë. Në kënë vitë, fe me kënë jamin, a dënë që kënë të jemi? Pu. E mirë. A ki bovë, tha pu. A ki nanë, tha pu. Ashtë pra atë herër, do të nga me zyrtarizu këtë këtë punë. Se ki seriosisht, a kënë që shtë të mishë, e ki seriosisht merë e pash hajrin. Prej sotit është i jutja. Në kështë të thonë, më mërtu ti. Shune, i vjetër për demokrati, këmë thonë, si në me dole me shetite, me zene. Me pas lidhje, pa zyrtarizu. Ama unë e du me ditë që ka jeme ku të shku. Edhe ku në ashtë.
Ja, tha, po, s'ka problem. Përbis, u martu, ka krelu jetë mirë, e dur në qytet, ka dy banisa, ka shpijin atje. Që jetë si di e të korë, që fundë të fundë. Që tha, Nisa, se është shumë interesant. Vojza jeme e lindur në rritën në qytet, kërë kam po atë këshia, tu e hedh pasulin, nëse dini që kam pasulin. Jo në qytet, kama. E kam mledhe e vire i sojna pasulin, edhe kërë kam qita, e kam shtypi, kam bon kompetione, të në me morë me hedh, jam me fasu. Kërë e dënë njëri, kërë do me kryu një familje të shnuësh, ketë për balon. Po, ketë për balon. Ketë i pranën, nuk ka kushte. Ketë i pranën. Për që do më thamë? E përdu qështoj, për qështoj, ja, të në këshane. Po. Shëndret, qësh... Se është problemi, falë dhe pak, se është problemi kështu. Ketë ato të streja të i bojnë, trite, nështë ta mdodhë dhe muë, e këpë t'jone. Në fond, për këthej nga për të baba. Qështi, kur për duhet me vendës, t'i se vetë babën. Kur për duhet, si ka e manë, u thitë të baba, qish. E në konë regullë. Për kur bëhet me mirë kuptim, se qëre, garancinë s'ka kërkosh. Normal, kur se dim se qka mundet me ndohet. Në kam 14 martesë, për frezaj, ndohemi. Që ka për qina e sa në qakën e thonë në intervjistë? Jo, se më një pëllerarë me të lëvejt të unë. Në fjolla për bjerë, në kohë garancinë, për kur nisën punë mirë edhe morë, edhe me pëqimin e familjes, edhe të qëshërinjës, se gjithë mund të kush bëhet sebe për dikam, për shemëll. Atëherë është ma e mirë. Shëndret, edhe vlera po i përmendin krejt kohën basi edhe sakrificat që i kanë bënë të kalumën për dashuri, edhe ne në emisionin e 14 shkurtit të përmendim që dashuria të njëtën kohë është edhe sakrificë. A mendoni që basi të rinjet tash nuk sakrifikojnë atë shumë, nuk kanë guximin, sakrifikojnë atë shumë si në të kalumën, për shambull këtë razon e Arbnesha përmendi që 22 muaj nuk ka folë me të familjes. Po, plus periuda Afganistanit. 6-7 vjetë në një distancë. Ne jo, 12 vjetë. 12 vjetë distancë. 12 vjetë, Fadilio ka në Afganistan, une me fmitë në shpeja dhe kanë qenë fmitë me një moshë, do me thonë, krejtë, vojzën e madhe kemi pas të martune, edhe këta tre e dyta në fakultet, djali në shkollë të mesme, vojzaj vogël në shkollë fillore, po, të lashe me fmit nuk këm pas asë një herë heqë, qka që për herë këmë thonë, ju falenderu na fmive edhe ju thonë falemderit, shumë fadili thike, pëse për ju thut i falemderit, po ju thonë falemderit se këta kanë mujtë mu bo fmit matë këqe. Te i sot isha ordo në pi Prishtinës e me ditë qka kanë bo ata, ishë bonami, këshin kallë shpijen, po fmit kanë qenë të mirë, të respektu shumë fjole a jonë, o konë, amen, ligjë për ta edhe qaja është, këta s'kanë posë ndryshe që më konë posë që shtëtë. Une nuk e thamë ata është të të kërke, se kjo është mastrik, une jo. Ata kanë mujtë me morë qëfar duke me deviju. Kemi posë të rivojza një djallë hasret, ka mujtë më konë djallë ma problematik në ashta në qytetë. Po jo, është djallë ma i minë, ka kry me shkollim me krejtë. Kështot që onë jam e knasht, thash, një jetë jam me përmbushën, i kemi 7.000 pa e mesa, jemi gjësh, po e presim edhe minë e 8, më bëhë 8 herë gjësh. Familje e modë, e? Kështot që jam me përmbushën, me krejtë, kur gjo një jetë si kështë adash, thash, vetëm shëndet për fëmijët edhe për një pa e mesa. E të një mija babi, po s'kisë më knashti kur tirë gjësh, që ja ishë e pa imaginushme, së në merë me me njëri. Dhe është një farë suksesi, me arritë dhe më bonë... Përmbushje e madhe shpirtnirore. Shpirtnirësht tash, jam e përmbushje. Përmbushje e madhe shpirtnirore. Herët. Që me e përjetë të somatria. Ma, dhe në skiku. Unë kam qëtë me pritë edhe i kam një mes. I ko 16 dhe i ko? Po, minis. Edhe stërgjësha. Po, unë e patë martu ty nuk desë. Ty nuk desë ka pëthu. A unë e ti patë amë të tonë përhajrin, ti s'ki me shku. Para se me kalu shëndë Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Vjena. Përshëndetja. Përshëndetja edhe për juve. Mirë, mirë. Po diskutojmë për dashnin të kalumen edhe tashtë. Kur me ndonë se ka qenë ma sinqertë, kështu ma e vërtet? Po, mësafir që i keni studio pëthojnë gjdo fjallë me vullë. Shka me thonë tjetër? Jumë kënaqë të këshyrë edhe kështu... Ti kisha ofër i kisha përqafu shumë, kështu sinqerisht. Shumë falemderit edhe na për i lartë përqafuim. Shumë njerës pozitive dhe nuk thaj telefonu si më herët që për ime Ferizaj janë njerës. A, shumë bjuna jena. Se ku pas halën Ferizaj të martu me ama ka qenë një farësoje mirë i gru që... Falemderit. Gjithashtu dhe buri vetë, ama... Po. Unë për... Po thëmë kështu që ka qenë dashnia...
e sinqert atëherë. Pse e mendon atëherë? Tash kemi bërë robota, nuk po flas për vetën, po për gjithësinë. Pse e mendon për shkak të gjithë shkafi që ndodhë në base për shkak të këtyre që i thanëm edhe ne në studio dhe ata për mes telefonit, liria, telefonit, rrjetet sociale, qasja ma e letë. Liria e te për të sjellë veç dëmë. Është, une për veti po thëmë, nuk do të më liru gjdo gjatë te për. Se i bënë dëmë edhe vetë vetës tonë, ama për një fjallë goje, si tha zonja, për një fjallë goje nuk i thuhet dikuj mja përplas derën po. Para hunve, mi thonë tonë qao. Po. Do të pak me përbiti që ka, se jeta veç mjaltë nuk ka, jeta po. Veç me ljuta nuk ka, është ka sfitat e veta, na e din. Edhe unë si sti gru, si nane tre fëmijëve, dhe unë kom pas sfitat e mija, vujtjet, gëzimet, përzime, ama kemi nejtë bashkë me burin, jemi njerës që nuk muj me jetu pa njën i tjetërin. Kjo është e mirë, soar që dëgjojmë për dashuri tila në knoqëm i këtë në studio. Pak e ka largu burris edhe në punë, i thëjshë a kemi hu punët të më thirë në telefon, a jemi da jemi që bërë, tash unë jetëm shti tash ti mu me dy shu, se po mdojme që si jetëm besu. Ama kjo ka ndohë krejpi dashnis. Po, dashnia kudese. Se dikush thot që si të bëhen fëmija, jo, nuk është si të bëhet fëmija. Dashnia e fëmijëve është tjetër, dashnia e bashkëshortit është tjetër edhe... Nuk isha me thonë se vallaj kjo dashnia e trive të sotit... Unë sikur me thonë robot për mduket, që është të të shku. Ama kisha pasë qef shumë, mu kanë dashnia sinqertë se... Shumë po da, shumë ka ndarje për kur gjo heq. Po. Qka kishe bo një mix, për shambull, për ta bëjë aty pyten që ja u bona këto? Mix. Diçka me marë të kalumës, diçka prej tashmës, që me konë për shambull një lidhje ideale, themi, se perfekte, në base edhe është fjallë shumë e madhe, rallë e heq nuk ka, po që ideale. E kisha bo veç pak gratë, atëherë të ishin kam veç pak ma, jo veç pak, po ma të lira, në përshku, të ishin shkollu, se ka pas shumë gra inteligente, me 4 vjetë shkollë, është, lirisht e kisha bo atë barazimi me një që e kryin këtur një fakultet, po. Tash, edhe shak isha morë, pitashit me quë valaj spëdive që të te gratë, se unë jam shumë feministe. Po. Edhe vajzat, kur tjenë që është nuk mija, din që i ka djemë, unë gjithmonë jam vaj krahin vajzat, edhe që se nështë e ka pas një vajzat ka një gabim, unë apet i talë gratë, së mujë më dhimin shumë. Shumë e kam dhimin të në matë. E kuptoj, vjena shumë falimderit që ke qenë edhe sot bashkë me neve. Ju falimderit në juve, edhe një din barë qiftit i të shiroj veç jetë qatë. Falimderit shumë. Shëndetet mirave për juve, shumë falimderit. Falimderit shumë. Shumë falimderit, Diana. Shëndret, po ishim duke bisedu për pjesën e sfidave, paka shumë të dashnisë në të kalumen edhe tash. Unë mendoj, si sfida në të kalumen kanë qenë edhe kur ajo dashuria ndër nacionalitete, për shumë, kur një Kosovar e ka dosh një nacionalitet tjetër. Maherët nuk janë po si gjona nërmale, do më thënë, janë është dosh gjithë qysh, Kosovar, Shqiptar për flasë, mës të ndryshe kombin. Ende egziston kjo stigmatizim, nuk është që nuk egziston, por dashuria nuk një bariera, dhe në ditët e sotme, gjeneratat e reja, përmënoj të prindve të mi, e kanë shumë të letë me pranu nëse, sidomos ata në diaspor që janë, sidomos ata në diaspor, e kanë më të letë me pranu që fëmijët e tyre me pas një lidhje të dashurisë, një martesë me një nacionalitet tjetër. Kjo ndodhë sepse ata jetojnë në një vend krejtësisht të huaj edhe me dohemos kanë me u përballë me nacionalitetet të tjera edhe
kanë me gjetë vetën. Këta shumë mirë e potencuar në fillim që dashurinë e kanë pas në shikim të parë. Mm-hmm. Kjo mund të ndodhë edhe me një person që ti nuk e një asfar prej nga vjen, nga prej atë, qëfar historie ka, për shembull, qëfar familje ka, qëfar nacionaliteti, qëfar feje, nëse se këshyren të gjitha. Kështu që unë përbesoj që kjo stigmatizim dashuria e ka zbe dhe e ka bo shumë të letë të përballueshme për gjenerata tona që tashmë e shohim me një sy krejtësisht normal, po mendoj që ka qenë sfidë në të kaluarën tu e krahasim me tash. E kur kanë sakrifikuar më shumë mbase për dashninë? A mendojnë që sakrifikojnë mjaftueshëm edhe në ditët e sotit apo dorëzohen pak më lehtë? Unë mendoj që në kohët e sotme nuk sakrifikojnë shumë, që kanë sakrifikuar në të kaluarën. Unë mendoj që njerëzve tash ju ka hub durimi. Mm-hmm. Unë mendoj që njerëzve tash nuk e kanë atë tolerancën ose nuk kanë limit të parimeve, të disiplinës edhe të kulturës. Unë mendoj që neve tash na mungon edhe kultura në përgjithësi, edukata, prej fëmirisë hershme që ju e kanë bartë prindrit, sa do që janë mundu prindrit tonë me na eduku mjaftushëm edhe me breza të trashëgimisë të kulturës që shkanë jetu më herët. Mm-hmm. Se unë mendoj që kultura më hershme ka qenë shumë në nivel disiplinor në familje, tash nuk është, se po thamë nuk është, është se nuk gjej fjalë me përshkru gjeneratat e reja, veç me, s'po du me e thonë, kanë dojtë dush, po nuk kanë limite. Dhe me thonë, nuk kanë, qështa më herët, zëtri Vadil, është që kjo rrethi, qëto, dhe qëtu mujna me foli me qesh, po pas asaj, do me thonë, dush me pas një kujdes të veçantë, tash nuk është që kjo. Njerëzit nuk janë të po via, është mirë pak me qitë do limit e vetës që me mësë me ditë me te kalu ato, se nëse i te kalojmë, lëndojmë familjen, lëndojmë shëshnin, lëndojmë njerëzit e zemrës, nuk kemi pse me i bo këtë gjana. Edhe limitet në basë duhet me u tregu me fillim. Pa tjetër. Jo marë puna me i shkele dhe pas taj me pa tjetër, unë mendoj që njeriu e një tjetërin në biset parë, po. Çfarë qasje ka, qysh qaset me njerin, sa e respekton, dikon, sa e ndëgjon, dikon, edhe çfarë fjallë ja këthen në momentin që ti bisedon. Tash na imi mësu, nëse ulemi me një tavolinë edhe nuk kemi interes, ne edhim kur një person ty me një fjallë, po thamë taban rafsh, edhim, se gjuaj trupit të regon shumë, po qka është rëndësishme, është me shpënda respektin e ndërsjallë, të reciprok, nëse ti më respekton edhe unë të respektoj. Pa. Nëse unë ta di një ndërë, duesh edhe ti ma ditë ndërën, pavarësht unë nuk ta kërkoj. Po thjesht, mirë njohja është virtyt njërzore dhe nuk do të me umë. O qëllë nuk këqyrë, po. Sene, se jeta edhe ditë jënë të përdiqme, 365 vjetë, po ditë i ka viti, e ku jeta e gjatë 40 vjetë, për shemëll, na jemi 42 vjetë njëmë në këqyrët, kjo ti muë, unë ty e ti muë, unë ty ti muë është me këqyrë me një kolegë të punës, unë ta këmë bo një njërë ty, një respekt edhe ti muë ma bo. A jetën, familje, këto sene nuk vinë shpreje. Kjo është e keqe, po edhe unë menaj, nështë ajom shumë gabe, po qëtup na si gra, si nana duhet më konë pak ma të ndishme dhe pak ma tolerante. Unë e menaj qëta, nështë apet mujnë me thonë opinioni nuk ko ka fenë ministe, nuk është ata. Edhe unë menaj qëta në qëtë, e krejtë nuk këqyrët, unë ta kumë bo ty, ti me ki bo mu, po Fadili s'ka bo kërgjë, shumë e bo të ashtë, kur bashkë nuk ishim konë, kur heq, kur për jetë, po o desh, thash do sene mi përbi, nëse ti i do fmite to, unë nuk jam budal nëse të në ku është kanë keq. Normal që ndëmë ja është majë mira. Ama duesh me këqyrë me zgjedhë një mjërë, nuk po shkanë, atire normal vjen të ndëmë ja dhe po gjo. Ama ju me një herë, ndëmë ja edhe unë ta ku mbo ty sot, ti mu njësër. Po valoj kur gjo dhe su bo në, mi që apet unë e mirë, kumë shkumë punë, kumë bo, nëse i ka, duhet mi qitë dosenë në peshore. I ka disa veti të mira burri. Peshoja që ato të mirat, këqia të lej anësh. Unë e jam për mi pëshu vlerat e mira. Shkruj me një letër, qëta, i ka vlerat, krejt që këtë person. So i ka të mira, i pas ka 10 mira. Leja të 5 këqia që i ka për vinë, se s'ka në vinë që jam. Po, pozitive, për qëta. Unë e për vetë i menaj qështot. Dilara, vetëm nëse më lejon, dhe ishta me përshëndet halën tem nga Zvicra, se po më shënon, edhe po ju përshëndet juve qiftime, për të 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 të
Faleminderit që më ati përshëndet. Edhe përshëndet që përna shikon gjdo herë, gjdo më njësë më shkru. Po, e përshëndesim. Shumë faleminderit edhe na e përshëndesim, po së jetë gjatë e shëndet. Ju jemi në farë ngrëtësie në familje. Po. Është emision që ja vrenë me... Ne mundohemi që me mbri me këto tema në gjdo cept, shpive edhe faleminderit shumë këjtëve që na shkrujnë në gjatë gjithë kohës. Faleminderit, ta është më te, por kur kemi mësafer t'il, emisioni për të dhe ma i mirë shdo herë. Faleminderit, shumë. Vlera, a me ndën, paka shumë pajtove me shëndritin se sot edhe nuk është sakrifikohet shumë, janë më të padurushëm, dorëzohen më lartë nga gjithë shka hekun dorë. Që shë shetë të pjesë? E vërtetë, sa i përket sakrificave, për shembull në debat që kemi bisedu, ne e marim sakrificë në ditën e sotme, me bisedu për një komunikim më të mirë, për një qasje më të mirë, për një kujdes më të madhe. Ma në atë kohë, për shembull, një kam prind të me, kam bo një sakrificë te për matë madhe që në më kënë vend të mami të emë se kësha bo, se unë e këmë babin e Drenicës edhe mamin e Prishtines edhe kur i ka të regu gjyshet, mami a ju kënë shumë këndër dhe i ka thonë, a din ku jetu shku në Drenicë, ju ka do këte për largë, ju ka ndo ka të narë se gjyshin e këmë pas, shumë të mirë bo, ka gjani qytetarë, u kënë edhe u kënë këndër, po ma ndi kër e ka po babin që në kënë familje mirë, gjitha mirë po ka jetu në bashkësib, mami ka pënu para babit, nërsem, edhe nga ka rrit neve, ka pënu në shkollë, i ka pas te për ashtë të ngarkume, plus edhe u shkoj desë për 20 veta, 30, nuk e di sa e në kohën atëherë. Amo qatë sakrificë që e ka bo, une kur një që kësha bo për asë një njëri, nuk di që ka pas babi dhe pse e kam shumë të mirë. Amo nuk e di që shkanë mujtë atëherë, qatë shumë vetës me i bo ngarkesa për një me që ata mendoj që kanë qenjë një dashuri shumë e madhe. Së në ditën e sotme, e tha dhe shëndriti e hupim durimin me sanin e parë që s'na pëlqen. Po. Nështë a ju të parin, po dërzomi letë. Po. Nuk është që provojme, tentojme, qenë matë mirë për njën i tjetërin, me njerë e... Po. Dështë a me shtu edhe dishka, se e përmendit që të pjesën që është kujdes për shumë. A kontributi kolektiv i bashkësive të noja familjare ka qenë të gjitha familje në atë kohë, sepse nuk kam punu krejta në tartë të familje, s'ka punu një, dy, tre. Pisa tjetër ka nejtë në shpe, është ma ndushta për fshatrat, kanë qenë arat, puna e blektorve, gjithë shka tjetër. Po maherët nuk ka pas hapsirat punës qatë shumë që gjithë antartë me ufuqizu me një vend punës edhe me marrë një rogë. Se dhe shkollimi nuk ka qenë në nivelin e duhur, tani detyrimisht, është da është qaj që ka punu, qatë pare që e ka fitu me që të shpia për të gjithë, se të ke fundit vlera njërzore është kontributi kolektiv në familje. Po, për sot e tha edhe vlera që sot në base edhe nuk pranojnë, sot edhe me vjeri edhe e kam probleme jetu e lërë me në bashkësit të mdha. Ja, ja, na e kemi numësën. Po, po, jeton me neve, është e vërtet. Janë të rala, mirë po ka raste. Janë të kësha pas problem. Po, jo, asë nuk e kësha pas, na e kemi pas edhe një debat që e kemi thunë, nuk e kësha pas. Problem se janë prente të dashurit edhe normal që respektohet. Na jemi të knasën shumë, ta shë ajo nështë ta mundët më zbogon, por nuk e besaj. Ja, ja, gjithë detën të tyre nësaj, ka më shqeshje edhe në gjithë moment. Ja, ja, vrejhet nëse. Ti pojzë e 4 dhe jemi. Kje e parasysh, kur unë kam një respekt ndaj të jetë, dhe kështë ti ndaj me e një pak respekt. Por, momentin që ti me ndonë, që nuk e të zhvillu jetën tone, nuk e ki liri jenë tone, veç dinga, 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 mësë më banë, se së në dëraj. Veç dhe thu, babi, më vje keqë, e ko banesën, bodhë për bodhë, veç më nështë me dollë, dhele, bye bye. Finive, kur gjonë aja në dëmë nuk kohë, shkonë, është në infirmire, shkonë në punë, e këna këtë djollin një kohë gjatë, kur kohë ditë me dollë, se dollin shumë shetisin, Bab, kime qërë djallë, nësë qërë i po i thëmanë, i vire, e qërë armesha, e qërë kokën a venon djallë, nuk e kokën farë problemi, kjo aja kërë vire në prej punës, falenderej shumë, shumë është e zuja. Thotë, babi të krypun ma shpesor në kohër djallë, këna djallën e zuja të në ka folë, kur të është aja të këtë rëmuj në shkanë, rëmuj. Edhe i krypun, kjo e abonë bukën, e abonë në krejtë serën dhe goti, që kjo është e cipë të të shëndritim, vojzat e reja sot, asin se nuk e morin parastysh, du vetë, pa ati i beki në onat, ati i ki bovë. Po. Unë s'mu i me parem ndu jetën pa djolinte. Qërës është për thënë? Po normal. A s'mu i thënë kur del, i ko kushtet me doze, vetë është në rogë, gruën në rogë, e një mujë nga ka pa qështu, po
unë s'poj me paramendu, pa të me jetu. A, unë se tham del, a do me dolaj, unë? Po. Shka, unë se tham. Dhe kjo është ajo liria që prindrit ja japin fëmijëve pasi të krijojnë familje, sigurisht. Edhe ajo pjesa që është knaci me përjetu atë ndjenjën e të qenit gjyshtash. Që kjo ju përmbush shpirtin edhe na vjen mirë shumë që keni qëndosh të madhe. Kanë herë, kanë herë nxjedh, kjo se në kom pashe urtë shtu të shmonë. Po, a, shush, mëse... Po, a, shush, mëse... Mëse ka nëzohë se edhe 4 minuta e kryna. Kanë herë, po, të herë mirë. Une... Çako me doja që atë, unë do të nëse me shku të me po djonë. Unë po e shoh zonin Arbresh si një lider në familjen e juaj. Ah, të falënderit shumë. Shumë falënderit. Sepse një zonë me kaq virtyte të mëdha me planu me ardhmë të tregu historinë vet. Shumë hoj ja di për mirë shumë. Ka 4 fëmijë shëndosh me familje, kështu. Faleminderit shumë. Kjo merita e krejt familjes tonë është kjo, suksesi kjo. Po. Ja ke shkruar tash një bashkëshor që i qendron ofër për çfarë? Si plombe moj. Unë e këmë rritë, no, e këmë rritë. Dhe që dhe kjo typët ma e ka zotë një, vala. Po, vala të dytë, unë u befasoa, thashe edhe kur i poshë, që i mirë, i bukur, edhe shumë përstatë shumë. Thashe, ndetoj, unë thashe, ka posë shumë raste, edhe shumë momente, kër nështë a jëmë vënu shumë pikpytje në mes neve dëve. Po, prapë, dashuria jeme për fmite me, mas pari, asë njëherë nuk e kom vënu, në më dyshje po thashe me të mirë, nashta mundohet njëri edhe e qetë edhe burrin edhe në rrugën e drejtë ku duhet me vazhdu jetën. Se tash ka lloj-lloj momente, lloj-lloj raste edhe për me njëherë tonë ju se po donë. Unë nuk jam për ato edhe mu dorëzun, jo, jo, jo. E kemi një telefonat të fundit për sot, po më duket, se... Po, shpejt në ka shku emisioni. E fundit, shumë shpejt, definitive shumë shpejt. Mirë më nxese. Mirë më nxese. Për përshëndetje. Përshëndetje për juve në studio, edhe për dyshëre në studio. O, Finesa. Unë jam Besa e parë, Finesa. Dhe vetëm disha me i falenderu dyshëre që na udhëzojnë për jetën vazhdim dhe për këshilla që na i dhojnë dashurinë në çdo moment dhe jemi me fat që kena gjyshë si jo. O, shpirti jam. Gjushat edhe u emocionu në studio mirë, po një befasi shumë, shumë e bukur. Finesa, po? Po, Finesa, kjo është në visë për e matë. Finesa, jeni edhe ju shumë e fatë që i keni. Definitivisht në solën neve, energji pozitive, e lërë mëllë ju që i keni gjithë dhe dhe atje. Po, falënderit shumë, vetëm këto dhe shta me jo thonë që jemi me fatë të 6-7.000 pandemisa që kena gjyshë si ata, sepse ata na udhëzojnë, na këshilojnë gjdo moment që me vazhdu jetën në njërën matë mirë të mundshme. Asë një herë mësë me gabunë gjdo moment. Bile, gjyshë dhe gjyshëja për mu janë përkroja me më dhe njëtë që mjopin vullnet për me vazhdu shkollimin, me qenë një ndërvojzat matë mirat dhe matë sukseshme që une mëjë me jarrit dhe shpresen që tarë nuk me i bo krenor dhe në atë pikën që unë moj. Finesa na emocionove krejt dhe në studio. Do me thunë se cili jena me lotë në sy, po që... Oshtë në Horizon School edhe për në me vojza që po vjen tash që shëndidhje, oshtë në zonësja ma e mira. Edhe për heri ku më thonë, nëse ti dënë se tash po fulim, vojza në redime, edhe unë jëmë konë këm gullë se mi pru fëmitë në Ferizaj në shkollë. Mamë të ke qysh mi pru, mamë të isha uthëto edhe bjeri, të isha se duësh, të isha në qytetë. Në shkollimin, pshatë është pak ma ndryshe. Ka ordi, ka pru, ka posë fatë, kjo konzonë se shkollë fillore shumë e mirë, tash ka vazhdu në shkollë të mesme që është, a prapë është në zonë se e shkëllqyshme, e mirë. Kështot që, ku më thonë, pa shkollë, kur të gjoheq njëtë nuk mund është me arritë. Kur ta kryin shkollimin, hinë punë, atëhere je femna ma e fuqeshme njëtë. Edhe për familjen tome, për shmite të për kretë. Edhe nusës që tha Fadili, ku më thonë, shkotin punë, unë e këqyri djallin, se kur shkon punë, delë. Vetëve të jotë komunikimi me një kolege me, hjekës për rutinës shpi skrejtë. Po, vetë, kur njëtë nuk mundësh me arritë kur gjoheq asë më konë. Për herë duesh me pas një përkrahje dikujne. Sot jëmë gjallë edhe t'jëmë mirë me shëndet, ko më konë përkrahje a jute për herë.
kur nuk moj atyre, s'kam shka me të boj që i dur, të mbaloj me më falë se as për veti, as për ty. A, kom u kon për, a, edhe që ta, as një femën, kur njët, as një gru, as non, nuk mundet më kon e sukseshme veç vetë. Pa, tjetër duesh me pas një mësit. A kom të smaj fmi në herë? A ki me lan atë fmi dikon? Ku ki me lan? O duesh me lan të prente to, o të vjerri dikon ki me lan? Skiqare, e po atëhere ma mirë, mirë, se so keq. Po, normal. Unë e mendoj. Finesën e kemi endë në linje. Finesa, të falenderojmë shumë që udajmë rovë nësa duhet që bone këtë befasi ka të bukër për gjyshret. Se duket pa orë dhe rrë. Se u dhe gjaj kërë. Të në ashtë të poshim në kryj pa fmi. Pa me. Se e thaj, Finesa është në besa e ma dhe edhe pa e martu Finesën. Edhe të haqë të gjështë tregam për ku unë e kalium. Ka si tregoj. Thane që e aja s'ko lidhi me atu. Shumë është dhe gjush me përshëndes e kam lirë. E nëse regjia e kemi polin gati, apo deri sa të bën, edhe njerë e kemi gati. Hajde të shumë që shkanë vëtu publiku kërë o kënda është një ama e mirë. Oke. Ndryshe që ka fëllëm studio, në abe fasaj. Kaluar. Tashuria me mirë të kaluarën apo tash, të kaluarën 22% dhe tash 78%. A e prite, Zonja Arbnesha? Jo, po nuk e prita, po dire sa trit tash, kanë qasje në për telefona, Instagram, Facebook, të se normal që pitrive kanë me bërë, se generata e fadilit e jemi, nuk votoj, asë ne e në me telefon, alo, alo, kështot që pajtojmë, nuk ka problem. Qëre, prap generata të reja, nuk pasam që duhet mu pajtu plëtsesht. A i fmi i ki edhe nuk pajtojmë me menimet e tuja, jo se që po, se cili e vazhdo njëtën e vetë, qështë jam mërmenja, apet që se e pjolla. Edhe ata që janë më të moshuar, punojnë për rinin. Edhe ju, punojnë për rinin. Po, edhe na për rinin, veç me qenë të lumë të në dhe mu plëtsu ata njëtë, me qenë të plëtsu. Së që fati? A e prite një po të tim? Të edhe më thonë, ju, po si do që të mirështë. Mirë, së shkeqë. Vlera? Jo, asë park, po, për shpresoj me qenë që shtojmë, se me posa ma shumë dashurije dhe në kohen tonë, si shkon kaq. Shëndret? Unë pajtu nga shumë me Zonin Arbresh, me ndoj që të rritë kam vëtu. Rritë, bro. Dhe kjo po ka dalë kështu, që shështë, po, prap, dalë të Vlera, ku thët, tash, e tash me ashtë e rëndësish, me kaluara ka kalu, që shka kalu, tash i shala ka, dash një matë mirë, pëse? Po. Dhe jo. Jemi krejt u fond që shë thanë dhe qifti shumë shpejt që shkun minutat. Do me thonë se ko marë vetë asë qysh. A i kini ropi shmanë që i një ardhë. Jo. Do me thonë, po më duke s'ka pas asë njëherë telefonata që i kanë japë ma shumë komplimente mësaferve. Falemderit. Keni silë energi shumë mirë. Shumë falemderit. Prej juve, falemderit prej mësaferve. Na e kemi shprej një jetë tonën kështot mënyrën ma klasike ose ma reale që e kemi kalu, se normal që 40 vjetë jetë kanë sfidat e veta, peripetit e veta, po që kja është. Edhe 100 herë më këthyn këtë jetë, prave kësha morë Arbnesh. O, që e mirë. Shumë e mirë, kjo zotë Rivadel. Se shë ndru mes një femë. Zonë Arbnesha? E ti? E ti? Por, vola e qakolidi. E të më thonë ju. Jo, absolut. Unë e kisha morë prapë njëtin person, se kum kalu gjatë jetës, e kom familjen sada dhe të tek e fundit, heqë Fadili unë i kom 4 fëmijë e me, jënë dhërat e Fadilit, edhe krejt, po jeta edhe martesa i ka shumë vështërsi edhe ka shumë përgjegjësi. Edhe unë e drejten me thonë tash reale, si jo martu, është e vërtet që jo konë shumë ndryshim i familje, se unë e jëmë konë 3 motra edhe 2 prente me, edhe kërë jëmë shku ka qenë ndryshim radikal i familjeve, po total. Edhe normal që këmë thonë nuk isha martu. Edhe ta është thomë, jëmë aden kunder martesës, nuk është. Ti diri so për shemëll, kur të martu është, unë e jëmë ma duesh me përbi gjithë shka për me rujtë familje. Ja që më tepër kur dridhën komtë dhe zemra. Edhe atyre duesh me rujt familje. E për mës me rujt familje në mundo nuk jam për ato. Atyre ma mirë mësë marë të heq. Edhe e ki jetën tonë, nuk të përzihet kërkosh, nuk i përzihesh kërkujnë. Jetën ti qysh dënë vetë, pa e lëndu kërkon heq. O për të përgjigjen e kështë morë apet. Po, bre, apet kështë amë. Dhe vëllë të veshë shumë shumë falinderit. U kënoa që ama, keni ndrejt
keq, kështu edhe jo, se sot pak si me rësike në orë pun, po që definitivisht. Faleminderit. Shëndet, jetë gjatë, shllakeni në fat. Faleminderit. Faleminderit. Dashurit. Na dhatë emocionet shumë. Sinqer. Na nuk emocionuam lart, po unë ju uroj shëndet, suksese në punë edhe paqe të fat në jetë shumë, se fati jetës do me thonë shumë. A din qka për gjelozoj finesën edhe krejt mesat e një pat e juj. Edhe për që ato u emocionova pak se ata kanë me pas kujtim një video, një emision, Gjyshri të folë për dashni, edhe kanë me të regu në dërbreza e që na, unë nuk e kam. Edhe i përshëndes edhe ata dhe qmon një Gjyshri që i keni se me të vërtet shumë të mirë. Faleminderit shumë faleminderit. Unë thash, fëmive, nipave, mesave, ju jam falenderu se të njëtën se nuk ne kanë zi krytë korë për kur gjahit. Drejt po kalëzaj. Fadili bile shpesh kër okon në Afganistan se thirken telefon, se gjdo tre mullë ka orë. Edhe thëjke, kër po folin telefon, thëjke une shumë shkort folin telefon. Ka njerës thëjke që bërtasin, zgjasin, bisejdat, ma gjatë thëjke, unë s'kisha mujtë me nejtë atëhere nëse ishdisht, edhe me pas problemet e lotë. Kor njëtë fmitë me nuk ne kanë zi krytë për kur gjëjsh. Se fjalla e jonë o konë amen për ta, o konë lejsh edhe sa. Sot djali ka 33 vjetë edhe besa që ma e madhja fjallë me full me Fadilin është po, jo, mam edhe qa. Shumë mirë. Me mu po, a me këta jo, me këta po, jo, bab edhe u kry asë një komunikim. Se do me thonë babi do qashtot edhe kam u konë qashtot qysh dhe babi. Jo, në kam se misioni kam baru. Jo, po e vazhdojmë, edhe pak, në këtë gjithë jam lenë 20 minutët pak. E kam një pare një delora, ke? Po. Emri, e këzë është me më një bukër, po i rompën me mësit. I rompën pak. Unë jam për ato, unë e sërë manë me menë, për shemëll, prindi me bo diska për finjër. Pa do të dhe mi me bo diska për prindi. Gjithmonë. Prindi sakrifiko, bon ato, e fëmija diska për? Po. I thënë deliteme dhe vojtë dhe mija. Krejtë për juve, pa me ndatë i pak për muve. Po. Se ti s'mendon për mu, kur gjo, përbjeza e shmisu mbi. Unë jemi bindu në që dhe ata dhe ne gjithë mendojmë që kur nuk mundeme me au këthy për ndëve që bojmë për fmi. Po, mundohme me. Unë e rinjë në teme, këm posë këgjëtronë. Si zdo për në konë baravartë këtë, këna posë shumë harmoni, shumë kënasi. Po. Kretë. Po. Ama tana, unë e përshamë s'ku mujtë, ashtë, me arritë në kry fakultetin, se se në konë pashkurset e mira. Dikush me thonë, jo, kur ki dëshirë e krymë, po në ko, ba të bripe. Mija e me, i këmë thonë sojna, une kejtë këmë i dhonë për jetës me krymë. Së të mos gjuhë në Angleze. Une këmë përnu në Afganistan, shëndret, 12 vjetë, kam qenë vozet. Une gjuhë në Angleze, se këmë ditë heqë. Une këra mësu shkollë rusesht. Rusesht dhe sërbesht këmë full të ujë se perfekt. Këmë full. Ta kësha ditë Anglisen, minimum i 200.000 dolari kësha posë. Ma shumë rrugë. Kam qenë punëtori i sjellshëm, kam punu mirë, kam respektu punën, kur nuk di një sekundë që jam vanu. Po. Për mua orari ka fillu në 7.00, kam arru në 7.00. Asë njerë, edhe, por gjungë nuk e disha, ama punën e ku mojtë, ndërku e ku mësu anglishtën, që ashtu në anglishtë e fulli shumë palidhe, po fulli mirë anglishtë. Me nëndësi mu morë vashë. Po ja, me nëndësi mirë anglishtë, ma shumë kuptoj se që mu me më shprej. Në thonë, i këmë thonë këmire, i këmë qurë edhe në kurs, edhe në shkollë, edhe në kurs, këtë e fulli anglishtë. Këtë mija. Është një pengë që ty t'ka metë edhe ke pas qëtë me... Edhe ja ku ma fru mundësien, fëmijëve t'me me shku këtë një stolë me kryjë fakultetin edhe masterin. Jëmë gjende këtë me dhonë pasurijin, ato me kryjë. Edhe me një njërë edhe mu ka këthyrë pak. Po, sigurit. Investimi mija. Po, ja ka vlejtë. Shumë falinderit edhe njërë, shumë knatësi. Falinderit shumë që i keni atë. Falinderit edhe për juve, i dushërëm shëndet, i jetë gjatë, i Presim apet me na telefonu, se e ku në emision se ke kry. Edhe nëse ju për të rosti me orën Ferizaj, ju pres me plet. Me shumë qartë, shemi qartë me u takë prapë. Ferizaj për thujnë shumë atraktiv, i mirë. Ndërtu, i bukur, ofër e kemi. Kur do një mirë se veni, një Ferizaj. Falimderit shumë knatësi. E kena një restoran shumë të mirë atë, me da unë i silë të mirë atë. A me gjyllë e këni një zonë një qëllinë, ose edhe një konë, pregatisin mirë. Kemi me marë, pra gjithë gjysh. Mirë se veni, kur dani. Ma herët se... Pa tjetër. Po, sigurisht, po. Shumë falinderit. Lera, shëndret, falinderit. Falinderit, Lera. Po besoj që jeni knaqë edhe jo. Definitivisht, edhe u vrejtë.
Sincerisht, pat shumë emocione, një biset shumë e këndshme që thash dhe marët, ka qenë një prej taneve më të mira që kemi. Po, se haja që të shëfti. Po, ma, faleminderit, gëzohem, që ju kemi bërë dhe juve më një mirë. Shumë faleminderit. Dashu shikues, po ndohemi me pjesën e debatit, edhe pas marketingut këthejmi me pjesën e tretë, kështu që qëndrojnë me ne.